për 3 orë. Është e qartë, nuk shumë edhe atje situata rrugova duke të ketë tensione, por po largohen të paktën qytetarët nëpërmjet ujit të hedhur nga policia e shtetit. Sigurisht ne do të lidhemi her pas here me të gjithë gazetarët tonë të cilët ndodhet në pikat e në zonat kryesore ku është paralajmëruar të ketë protest, ashtu si kundër e kemi parë edhe deri tani, por unë nuk jam vetëm në studio për të komentuar protestën e opozitës në Tiranë, njëkohësisht paralelisht edhe duke transmetuar pamje të drejtë për drejta në dy anë të ekranit. Me mua sot në studio zoti Ben Andoni. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Dukshëm që ka nisur tashmë kjo protest me tensione që në minutat e pare, që prej orës 17:00, si e pat deri më tani këtë situatë goxhat tensionuar edhe nga policia me anën e tyre për të mos pranuar që kjo ky marshim të vijojë. Ishte i pritshëm ky reagim. Patjetër, po keni parasysh diçka. Është protest dhe në protest zakonisht elementë të tillë kur mungon pjesa retorikës që duhet të flasin janë krejtësisht të pranueshme. Kemi një problem që kamerat nuk na ndihmojnë të shikojmë masivitetin e protestuesve përveç pjesës së bashkisë, por se ajo që është parë deri tani ka qenë gati fotokopje e të gjitha aktiviteteve të mëparshme të opozitës, që do thotë pjesa e dedikuar e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë tagër deputeti dhe kuptohet që kanë edhe mbrojtjen absolute nga ligji, janë ata që kundërshtojnë më shumë policinë dhe disa individë të tjerë më pak qytetarë. Ndërsa pjesa tjetër pasaj me çfarë shikojnë vetëm këtë lloj reagimi. Duket që mbashki ka pasur indikacione që mund të kishte përplasje më të përshkallëzuara dhe kjo është arsyeja që policia ka përdorë elemente të tjera. Dëgjuam bashkë me kujdes fjalën e zotit Bardhi, kur tha që kjo është kundra ligjit. Në fakt, kundra ligjit është edhe të blokosh rrugët, ashtu si kundra është përrave dhe policia. Këtu ka një paradoks jashtëzakonisht madh, sepse nuk mund të flasësh me dy regjistra, kuptohet, duhet të flasësh në protest në këtë mënyrë, por se nga ana tjetër, duhet ta respektosh dhe ti ligjin, nëse duhet të bësh këtë. Dhe policia ka marrë masat e veta. Ndoshta ky mund të jetë një handicap, ajo që ai ka konstatuar që një pjesë e trupave të policisë janë pa shenjat dalluese, por është e tepruar që ti forcën policore të vendit tënd të akuzosh në këtë lloj mënyre, sepse me çfarë shikohet, ata nuk po ngrihen kundër protestuesve. Thjesht po përfishin mos i lejojnë të ata thjesht po mundohen të lehtësojnë pjesën e kalimit në udhkryqe. Dhe keni parasysh që janë udhkryqe jashtëzakonisht sensitive, sidomos kjo rrugës Elbasanit, Sheshi Wilson, kuptohet qendra, patjetër që është ndë një pik atraksionit, themi, edhe turizmit, edhe të gjithave. Dhe këtu hidhemi në pjesën e kësaj që opozita i ka përsosur elementet e formës, po me këtë rast në qoftë se keni parë me kujdes, ti e ke shumë të vështirë të dallosh pjesëmarrjen në këto protesta. Që do të thotë ne shikojmë nga një kënd ku ti duket që ke individ, por ti nuk shikon masivitetin. Dhe u çudita pak edhe nga raportimi kur i kolegës tonë atje, nuk mund të thuash bashkia e Fierit, bashkia e tjerë dhe bashkia ka pjesën administrative dhe për fatin e keq të Partisë Demokratike, pjesën më të madhe të bashkive e ka fituar Partia Socialiste. Ato nuk mund marrin pjesë në protest. Dhe po them që edhe ne media duhet të jemi shumë të kujdesshëm për sa i përket raportimit, për sa i përket përballjes, po edhe në momentin kur ai djali që neve pam humbi ndjenjat dhe menjëherë u ngrit në këmbë. Nuk mund të thuash menjëherë që për shkak të policisë edhe të tjera, domethënë nevi institucionin. Janë shkaqe që ndoshta po, ne janë shkaqe që ndoshta duhet edhe sjeruar në vim për hir të transmetimit të drejtë. Por shikoj për shembull që reagimi në bashki ka qenë reagimi parë, të themi me mjetet gati jo ekstreme, po me mjetet më imediate të bllokimit të opozitës. Dhe unë besoj tani që duhet ketë një lloj strategjie nga ana e Partisë Demokratike që individët të cilët mbyllin një protest të shkojnë në ndihmë të protestave të tjera, sepse edhe pikat janë shumë afër.
prom që aty deri ke sheshi Wilson është 7-8 minuta. E njëta gjë 12 minuta besoj është deri ke deri ke rruga Elbasanit. Dhe një farë mënyrë protesta mbahet e gjallë, po protesta po mbahet e gjallë gjeografikisht për shkak sepse nëse flisnim për rrethet ose pikat kombëtare, pra policia kishte munduar që të lejonte korridoret që të kalonin makinat për mos të penguar jashtëzakonisht. Madje kjo dhe në bashkëpunim me opozitën, kjo duhet thënë vazhdimisht. Megjithatë, duhet kemi një lloj solidariteti për kolegët tanë që janë në terren, punën e vështirë. Dhe mbi të gjitha, ajo që është shumë e nevojshme, sidomos për entin tonë publik, është që duhet jemi sa më të ftohtë. Dhe me çfarë shikoj, është ajo që ju thash pak më parë. Nuk mund të gjykojmë për masivitetin për shkak të pozicionimit të kamera. Nga ana tjetër, duhet jemi shumë të kujdesshëm kur themi këto përballjet e ligjit të protestuesve ose të policisë, sepse tek e fundit dihet detyra e policisë dhe dihet tagri i protestuesve. Është shumë e thjeshtë të flasësh me pozicionin e deputetit, siç flet një pjesë e Partisë Demokratike, sepse je imunizuar, por duhet mendojni çik edhe për qytetarët që duhet të përballen me drejtësinë dhe duhet të përballen me shumë element të tjerë. Kuptohet që është dhe kjo logjik që njerëzit të cilët protestojnë, protestojnë për një të mirë publike, por nga ana tjetër nuk mund të protestosh për të mirën publike në disa raste duke dëmtuar të mirën publike. Megjithatë, me pak fjalë, Partia Demokratike duke kaluar koha ka filluar të përsosi formën e protestave, nuk është mosbindje civile, ka deri diku element, por shumë larg mosbindje civile. E para sepse mosbindja civile është të mos t'i bindesh një ligji dhe të ngrihesh mbi simbolika. Kjo nuk është e tillë. Kjo ka element force dhe çdo protest. Ka akte, po akti, po ju them edhe një herë, ngrihet mbi simbolik. Dhe simbolika flet për shembull kundër një ligji. Kurse sot për shembull Partia Demokratike ka brenda edhe lirimin e Berishës, ka edhe Spakun, ka dhe drejtësinë, ka dhe krepo. Ndjesë që të ndërpres sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, ka një deklarat. Ndjekim. Nipi i Spiro Kolekës, së bashku me Nipin Enver Hoxhës, kanë gjetur të bëjnë presion dhe të intervenojnë me dhunë, të harrojnë. Ata mund përdori çfarë të duan. Nuk ndalet fryma e revoltës dhe mosbindjes civile e popullit shqiptar. Këtë duhet të jenë qetë. Do të bëjnë ata përpjekjet e tyre, por populli do t'u jap atë që meritojnë. Dhe fundi i diktatorëve dihet nuk ka nevojë ta themi ne. Këtë fund do të kenë. Nuk mbahet kurrë pushtetin e dhunë. Pa jati shpirtërori i Edi Ramës, Enver Hoxha dhe Ramiz Alia u përpoqën ta mbajnë me dhunë, nuk e mbajnë dot. Nuk mbahet. Kurrë një popull nuk mbahet me dhunë. Këta mendojnë se shqiptarët mund t'i sundojnë dhe jo t'i qeverisin, ta harrojnë. Faleminderit. Ndoqëm drejt përse drejti këtë deklaratë të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Flamur Noka, teksa paralelisht në ekran, po shikoni edhe pamje të drejt për drejta nga kjo proteste opozitës. Në studio me mua zoti Ben Andoni, me cilin po komentonim përgjithsisht edhe për situatën dhe çfarë ka të bëjë pikërisht edhe në fakt përpara se të kthehem te zoti Andoni, të sheshi Wilson, shohim se kemi sërish një tensionim për shkallëzim të situatës mes qytetarëve dhe efektivëve të policisë. Shohim këto pamje të drejtë për drejta, dukshëm në 5 zona në fakt, sikundër edhe është paralajmëruar më herët pranë Bashkisë së Tiranës, në rreth rrotullimin e Zogut të Zi, në rrugën e Elbasanit, ku patëm edhe lidhje të drejtë për drejtë me gazetarën tonë, tek Sheshi Wilson dhe tek Pallati me Qyteta. Shigjeta janë këto situata të cilat i transmetuam drejt për së drejti. Zoti Andoni, rikthehem tek ju, në fakt po diskutonim edhe për çështjen e mosbindjes civile, po çertsonin diçka shumë në detaj për edhe për publikun. E shihni si jo 100% të tillë. Jo, nuk është puna se mosbindja civile nuk matet me përqindje, po matet me logjikë dhe përballje me ligjin. Dhe kjo është një protestë e cila dukshëm do ta sfidojë ligjin dhe do të demonstrojë ankimin e publikut, ankimin e opozitës për problematika, duke u mbështetur mbi protest dhe mbi aktet e protestës.
Nërsa mosbindja civile është mosbindja ndaj një ligji të veçantë, që do të thotë për shembull, mosbindja ndaj një ligji, e themi, publik, e cila cënon një fash të popullsisë dhe tjera. Nërsa kjo është një protest e madhe, geografikisht, po ju them dhe një herë tjetër, sepse për pjesëmarrje nuk arrim të gjykojmë dot nga këndi, ku jemi. Dukshëm kështu edhe nga pamjet e drejtë për drejta që po transmetojmë, po lidhur edhe me kërkesën e Partisë Demokratike dhe të opozitës, ka të bëjë pikërisht me krimin e një qeverie teknike, zotë Antone, si e shikoni? Për para se të rikthehemi tani, kemi gazetarën tonë, Jonida Omeri, e cila ndodhet konkretisht në rreth rrotullimin e Zogut të Zi, aty ku edhe po transmetojmë këto pamjet të drejtë për drejta. Jonida, ti e aty afër, na trego pak për situatën, se si duket, çfarë po ndodh aty tani në rreth rrotullimin e Zogut të Zi. Ne e shohim pamjet, po, na e komenton. Jonida, më dëgjon? Jemi bashkë në këtë lidhje të drejtë për drejtë? Do të rilidhemi sërish me gazetarën tonë, Jonida Omeri, në rreth rrotullimin e Zogut të Zi. Rikthehem sërish me zotin Antone, ju ndërpreva pak për të pasur edhe komentin e gazetarës tonë. Shohim që në të gjitha pikat dukshëm ka tensione. Po, pa tjetër që ka tensione, sepse tensioni lind mirë filli nga blokimi i rrugëve. Dhe keni parasysh që rreth rrotullimet janë gati nukleat të Tiranës. Tirana dhe pa këtë blokim është shumë e ngarkuar. Njerëzit që provojnë të futen në Tiranë mbas pune, edhe në ditë normale, në orën 4, në orën 5, kanë zvaritje të jashtëzakonshme. Dhe keni parasysh që kjo merë kush e di se sa orë gjatë një muaj pune. Disa protestat realizuar, zotë janë donë në fakt? Këto është protesta e tretë, kam përshtypjen. Do t'ja dalë të arri qëllimin opozita që përkon përmjet këtëre protestat? Këto nuk mund të adim për arsye në vetme, sepse janë disa kauza të hedhura. Ndërmjet tyre, kauza kryesore është ajo e cila ka lidhe me qeverinë teknike. Shohim zotin Flamur Noka, i cili ka një tjetër deklaratë. Ndjekim. Pati tutim, ne jemi qyvetare dhe dilejëm. Por shikojnë si vjetë shteti për të provokuar opozitën me 10 ambulanca për gjysëmore. Një ambulancë duhej për të ndjerin Martin Cani ta qonë të gjysëmore. Jo, e quan në spitali ushtarak. Tani shikojnë gjithë të urgjenca gjithat të gjysëmore a gjasë me shkojnë, sepse kjo rruga duhet liruar. Ka fityr mësh njërzore se kjo e këtyre. Po ministrishtë e si është ajo? Që urdhëron këto? Si e mendoni ju? Këta janë bandë, këta janë të gjithë bandë, ja. Një arsye më shumë. Një arsye më shumë, e pat ju kjo policia e Ilir Prodës dhe Sokol Bishgës dhe Nëritan Nalbatit, e fshehu të autorin bashkëpunëtorin e dytë të vrasjes së Martin Cani, e fshehu identik si famozi Alfred Veliu. E fshehu, pse? Sepse ishin edhe babai, edhe mamaja, ishin kontributor të mëdhej të drejtësisë re. Dhe duke qenë se ishin pjesë e shtabit dhe e zemrës Rilindjes, ata nuk duhet të dilte se këshin vrarë, duhet fshihej. Pra ja, kjo është, kjo polici që shikoni ju, kjo është fytyra e polici, e kësaj policie. Fytyra është atje, të fsheja e provave të krimit, të manipulimi i provave të krimit, dhe sot dua të falenderoj mediat që nxorën palarat. Por për të luftuar opozitën, për të ushtruar dhunë në krye të policisë, vjen famkeqi Sokol Bishga, Nejtan Nalbati, Ilir Proda, Alton Alushi, të gjithë ushtarët e krimit organizuar. Pam drejt për së drejti këtë deklarat të zotit Flamur Noka, lidhur edhe me situatën aty, po sigurisht edhe për çfarë le themi opozita po proteston për gjitha kërkesat, ashtu si kundër edhe për mendjen e emrave të disa prej akuzave që ai bëri. Zotit Antone, shohim që Flamur Noka ka komentin e tij lidhur edhe me çfarë transmetoi deri më tani. Në fakt kishte disa komente. Është mirë për protestën që t'jen forcat shëndetësore afër.
Po. Pastaj përqasja është diçka tjetër. Është krahasimi i situatës. Po. Po mendoj që nuk është normale për dhimbjen që kanë ata prindër që ta sjellim, ndërsa problemet me policinë janë shumë të mëdha. Janë shumë të mëdha sepse ne shikojmë që krimi ka marrë jashtëzakonisht forcë. Samos këto që po zbulohen së fundi nga tabulatet dhe pastaj nga shkodifikimi këtyre rjetit Sky dhe këto janë vërtet shqetësuese, janë gati të tmerrshëm. Ndoshta kjo do meritonte një lloj proteste krejt tjetër, por kjo është larg nesh, kjo është, si të themi, është ajo që jo vetëm prek majorancën, kjo prek çdo lloj shqiptari dhe ka një problem shumë të madh që Zoti Noka dhe tjerë do ta kenë parasysh që kjo është në kurisë të qytetarëve të thjesht, sepse politikanët janë prapë aty në parlament dhe janë të imunizuar, ndërsa publiku është gjithmonë përballë një situatë rendi të paqetë, shqetësuese, dhunuese, ky është shqetësim. Ndërsa problemi tjetër që ngrihet prapë me pjesën e identifikimit që ashtu Zoti Bardhi, po mendoj se do ishte më mirë që këto të adresonte në parlament dhe ka të gjitha mundësitë t'i kërkoj një interpelancë ministrit të brendshëm dhe ta anëtemoj dhe të krijoj të gjithë pjesën e tij. Nga ana tjetër ka dhe një problem në mënyrën se si përdoret kjo pjesa e trashëgimisë, të themi. Më çudit për shkakun se Zoti Rama nuk është s'ka lidhje me Spiro kolegën që thotë ai Spiro kolegën që ka qenë funksionar i lartë i kështu, po me një Spiro kolega tjetër që ka qenë patriot i Shqipërisë. Dhe ky është një problem shumë i madh sepse në qoftë se krijojmë gjëra të tilla të paqëna, të tilla do të jenë dhe nga ata që do vinë mbas te. Dhe po mendoj tashmë që opozita ka kuptuar atë që tensionet që ngrihen më shumë bje në kurisë të qytetarëve dhe është presioni qytetarëve që indirekt ndikon ke policia, po që ndikon edhe ke opozita. Opozitën për të mbajtur lartë si protest, dhe në mendimin tim ja ka rritur qëllimit deri tani, jo vetëm për shkak të bllokimit, po edhe për shkak të formës që ka gjetur. Është një formë shumë interesante, por që, si që thash pak më përpara, Tirana edhe pa protestat, është shumë e bllokuar. Situatë problematike. Që është një shqetësim publik e cila duhet marrë një lloj drejtimi në të ardhmen. Protesta e opozitës në Tiranë tashmë që ne edhe po e transmetojmë, flasim pak edhe për opozitën vet. Pak përpara, le të themi muaj përpara zgjedhjeve në vitin 2025, po themi në pranverën e vitit 2025, si e shikoni opozitën me kryetarin e saj në një arrest shtëpie, me zotin Saljani në burg, me këto protestat të organizuara, me kërkesën e tyre për krimin e një qeverie teknike, sa të vështirë do ta ketë përpara Partisë Socialiste vetë Partia Demokratike përballje në këto zgjedhje të vitit 2025. Tu them diçka, vështirësia më e madhe nuk do jetë vetëm për Partinë Demokratike, por do jetë për Partinë Socialiste për ofertën e Republikës që do nxjerrin, sepse do apo s'do Partia Demokratike, ajo bashkë me Partinë Socialiste, të dy e drejtojnë vendin tonë. Njëra si majorancë, tjetra si opozit. Dhe ligjet më të rëndësishme firmosen dhe bëhen me ngritjen e duarve të përfaqësuesve të dy kampeve. Ky është shqetësim shumë i madh dhe po mendoj që konfundimi shumë temave në fakt ndalon atë pjesën e madhe që do Partia Demokratike. E para është qeveria teknike, e dyta është lirimi i Zotit Berisha, të njështuar edhe kauza e Zotit Meta. Dhe shqetësimi i madh publik është që për këtë duhet adresosh peshën më të madhe të shqetësimit tënd. Për qeverinë teknike apo për forcat apo për individet të cilët i drejtojnë këto. Mendoj që ka një shqetësim shumë të madh që opozita më shumë po merret me pasojat dhe po ndjek Partinë Socialiste, sesa po i paraprin një ofertë të re që duhet të tregoj publikut që me ne shqiptarët do kenë këtë ose këtë dhe të tregojnë objektiva reale. Më shumë pra kanë konfliktin përballë njëri tjetrit sesa
Po përpishen që të kenë atë... Unë besoj që kanë të dyja mungesit desht frikshme, e vetëm e gjithë tani është nga jashtë që Shqipëria ka marrë një bonus shumë të madhë që është mundësia për të integruar në vitin 2030 në bashkimin Europian me të drejtat plota. Dhe kjo është gati një bonus i cili rëndon shumë bi opozitën, sepse e pare e shikon këtë vetëm si atribut Partisë Socialiste, ndërkoj që ata harrojnë që është sakrifice të gjithë shqiptarëve, sepse shqiptarët po sakrifikojnë shumë për integrimin. Shumë thjesht të mendosh sakrifica që po bëjnë shqiptarët për reformën në drejtësi, kur ju e dini janë mbi 140.000 dosje që qëndrojnë stok dhe nuk shikohen, apo problematika tjera, dhe pa çka se domenin e marrin politikanët, sakrificën e bëjnë qytetarët. Dhe në emër të kësaj sakrifice, ata luajnë edhe në këtë se kush do marri domenin e, të themi, supremacisë që e kemi bërë ne apo e keni bërë ju. Në fakt, opozita është dëmtuar shumë edhe nga qëndrimi 3 mandate në opozit, dhe mbi gjitha tashme edhe të liderit të tyre që e kanë të blokuar, dhe që presin me shumë gjasa si pas tyre që i të ketë përfitime nga administrata e re Trump. Por që mendoj që problematika është, nuk është letë e kalushme, sepse ishë non grade jo vetëm nga Shëbaja, po është edhe nga mbretëria e bashkuar. Qëfar duhet të bëjë ndryshe, opozita? Kjo është pyetje për Zotin Berisha, në fakt. E kuptoj. Kjo është pyetje për Zotin Berisha. Ajo që doja... Unë nga në ime se sugjerim dhe që mundohem, kur jam për balë tyre, o them është që duhet të ngrenë frymën. Duhet të ngrenë frymën, që shqiptarët duhet të shikojnë Shqipërinë e së ardhmes. Sepse ne jemi mësuar me këto skena, shumë, unë që ndryshe nga ju kam, po bëjmë gati 3 dekada, mos nga boj, i kam parë këto rotacionet njësoj. Dhe më thënë, e njëta butafori protestash, format të ndryshme, 21 janari ju e dini se ku arriti, do më thënë. Në qëfar pike? Në qëfar pike arriti. Dhe ja ku jemi sot që protestat janë karburant për demokracinë, janë të nevojshme për demokracinë, se tja ty matë edhe saj fuqishme është një opozit. Por nga në tjetër ti përveç saj protestet do të nesëmën të gjesh ditë shkatë madhe, do të gjesh të ardhme. Do të gjesh realisht që si do jetë e ardhmja e Shqipërisë nën këtë forcë politike. Kam frikë që Zoti Berisha, ashtu si Zoti Rama, nuk kanë lënë njerëz pas, nuk duan të lënë pas ardhës. Kjo është një shqetësim shumë i madh. Duhet ndoshta ndryshimi edhe një frymë të re. Jo, ndryshimi frymës së re, fryma krijohet. Fryma nuk mund të ndryshosh. Fryma është krijohet. Bashkim vlerash, është mënyra se si ti tregon ide dhe mënyra se si të gjithë këtë kohezion ti e tregon për publiku. Në shojmë pamja të drejtë për drejta dhe situata, ka shkënë të tensionuar në fakt që prej minutës së parë, por i shikoni efektive të gjitha këto protestat të opozitës, pra deri diku të bërë edhe një përmbyllje të bisedës së bashkë, Zoti Antoni. Besoj që do të ketë një... E shikoj opozitën në rrugën e saj, madje e vlerësoj që arrin të bëj protesta të tilla, që po mbanë shpirtin e saj të ngritur. Por problemi është që realisht, çfar do bësh mbas kësaj proteste? Ku do shkosh mbas kësaj proteste? Çfar do bësh nesër? Çfar do bësh mbas një javë? Ju e dini kjo javë përkon me festat tona kombëtare. Por çfar do bësh më vonë, sepse vin pushimet e fund vitit. Ndërkohë që viti tjetër është vit komplet zgjedhor që duhet një angazhim shumë i madh dhe duhet momenti që opozita të tregojë se çfar do bëjë në fusha të ndryshme. Qartë. Zoti Antoni, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet tuaja. Kemi qenë në këto pamje të drejtë për drejta që prej orës 17:00 ndjekim në një shkëputje ditarin Zërin e Amerikës, por i kthehemi sërish më vonë bashkë për zhvillimet më të fundit.
është ka mundësi të vazhdoni andaj nga trotuari. Jeni dy zgjedhje, ose vazhdoni nga trotuari ose nga shkeli. Hajde guxoni herë. Po flet. Hajde guxoni herë nga shkeli. Ej, ej. Guxoni herë nga shkeli. Qyshin nga shkeli. Të kriva fare.